Federata e futbollit të Kosovës është dokumentuar seriosisht që të rrisë kapacitetet e stadiumit Fadil Vokri. Kapaciteti i stadiumit është aktualisht 12.900 ulse, ndërsa po cilësohet të jetë shumë i vogël për krah kërkesave nga tifozët. Federata e futbollit të Kosovës dëshiron të rrisë këto kapacitete, pasi ndeshja ndaj Azerbejxhanit në Ligën e Kombeve. Tregoi se stadiumi është të jetë i vogël nga kërkesat e mëdha që morin nga tifozët. Biletat për atë përballje ishin shitur për 32 minuta, andaj Federata kërkon që të arrisë kapacitetin e stadiumit.